Të ndëruar të pranishëm, zonja e zotni, mirë se vini në orën përkujtimore kushtuar Nokë Sinishtaj. Nokë Sinishtaj u nda nga jeta në mesnatën e 15 majit në Lucernë. Për para se t'ja fillojmë me programin, si që donë tradita, dhe të mbajmë një minutë heshtje për nderin e ti. Lavdi. Jemi mbledhur sot të kujtojmë poetin, poliglotin e teologun malësor Nokë Sinishtaj, të formuar intelektualisht në qendrat kulturore si Zara, Rijeka, Zagrebi, Firenca e Frajburgu. Kishte studiuar zhut klasike, teologjin katolike, filozofin perëndimore si dhe letërsin italiane. Është autor i mbi 20 vëllimeve poetike, si dhe i 3 veprave publicistike. Përveç botimeve në gjuhën e tij antare, në dialektin geg, ka botuar në kroatisht, italisht e gjermanisht. Pavarësisht intelektit rrallë e talentit, ishte njëri modest, por që është vlerësuar shumë nga poetë mbledhje si Martin Samaj e Fatos Arapi, si dhe kritikë shquar si Hans Joachim Langsh, Anton Paplekaj, akademik Zevalin Shkurtaj e tjerë. Me shumë bitë dhe veprat e ti, do na flasin profesoresha e Universitetit Shkodrës, profesor doktor Mimoza Priku, studiuosi dhe shoku i ti, zoti Mark Palnikaj, kritiku letrar profesor Zia Vukaj, shkrimtari e poeti i mirë njohur, zoti Anton Gojçaj. Të nderuar miq e dashamirë, jemi mbledhur sot si edhe më kujtesë momente nga jeta vepra e mikut të gjithve ne, Nokë Sinishtajt. 3 vite më parë, dhe jetor të vitit 2018, umblodhëm për të promovu librin Kopshti Poetike Nokë Sinishtajt, shkruar nga akademik Gjovalin Shkurtaj. Ishte një libër kushtuar shkrimtarit, poetit, përkthysit e poliglotit, burrit malësisë, Nokë Sinishtaj. Por sot Nokën nuk e kemi më mes nesh. Për kopshtin poetik të tij e kemi plot me libra që ai shkroi me aq dashuri në gjuhën e nanës vet. A gjuhë që jo vetëm nuk e braktisi kur, por diti ta përdor me aq mjeshtrinë krimtarinë vet. Noka ishte filozof. E pranaj, duqit nga Platoni, ti drejtohem orve të fundit Sokratit, për me ba një paralelizm që Noka e njo në momentet e fundit. Vdekja, thot Sokrati, është shkputja trupit nga shpirti, pra është diçka e vlefshme për filozofin, i cili duke mos përfill nevoja fizike, shkon jetën në përpjekje ta çliroj shpirtin nga vargojë të rënda të materies. E pra në shpirt nish Nokë na kemi këtë mes nesh. Nërsa filozofi në Nokë, momentet e fundit a i shkron. Gjdo dit ma tepër, mjegullohet panoramet, ngushtohet kalimi, dhe i ka malet fton me vlamru, qërsa shpirti ka proq të belohet. Bie gongo jetës, ashtë koha lëshoju vëndin tjerve. E sot dum të flasim si kur Nokë ashtë këtu me ne, se fjallën nuk e tret as gja, as dheu. E Nokë, edhe psa ka kalu në mshim, në latra shëgim këtë fjallë në një gegërisht të thunën, a gjbukur. Si e kam një Nokën? Personalisht nuk pata fatin të atakojat erudit, por u i si të vyër një komunikim pas promovimit librit. Një komunikim elegant, mitësor, fisnik, që vetëm një njëri i ditën si a i ditë të shkruj. E kam njohër Nokën poet, mes librave ti. Njoha Nokën filozof, mes persiatjeve filozofike. Njoha dashamirin e mjetës, nolit, poradecit, mes shkrimeve të ti. Me qësë u largu nga malësia, Nokë nuk diti ta marrë me vete nga vendlinja një thesar, shpirtin e gjuhën e saj. A i mori nga ksheva ti fjallën, frazologjin, bukurin e amelt kësa idiome gjusore, e lartësojnë artë, sa i kishte, ashtë poeti. Nokë nga kalan amanet librat, e për të dutë kujdesemi gjithë ne, që Nokën ta kemi sërish mes nesh, duhet shojmë qëfar ka metër e pa butua nga krimtaria ti që të shojë dritën e botimit. Gjithashtu me vlerë do t'ishte epistolari Nokës, i cili do t'jetë mjafti pasur me komunikime me personalitetet njohora.
E kështu, ne nuk po I bëjmë ndër Nokës, por vetes e brezave që do të vinë pas. Së fundi, Akademia e Shkencave e Shqipërisë ka shpallë projektin për arkëtimin e fjalorit të gjuhës shqipe, fjala e malësisë e shumë poetëve shkrimtarëve të tjerë të këtyre trojeve duhet zërë vend patjetër në këtë fjalor. Prandaj, e flas tani si gjuhëtare, duhet që më parë të vjelin pasurinë e paqmueshme leksikore që na ka lënë Loka e shumë poetë e shkrimtarë të tjerë që janë sot me ne, shqiptarë të malit zi. E jam e bindur se gjuha e tyre do të pasurojë mjaft këtë fjalor. Sot, Noka po heshton. Për pena, jon, nuk duhet me hesht me shkru kur për te. E për Nokën, ka ragonu I jetës për tejme. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, me lot në sy nga dhimbja për vdekjen e mikut tim Nokë Sinishtaj, dhe me një breng të modhe në zemër, që nga shkaqet e pandemisë COVID-19 nuk munda të marrë pjesë në ceremoninë e përcjelljes ti për banesën e fundit në Zvicër, do t'i them edhe unë dy fjalë për jetën dhe veprimtarinë e këtij dietari dhe adhetari të përkushtuar. Nokë Sinishtaj u lind me 24 gusht 1924 në kësheft Grudës Malsinë e Madhe, në malin e zi, rreth 7 km larg qytetit Tuzit, në një familje të madhe patriarkale me mbi 60 nëntarë. Noka ishte I katërt I prej 13 fëmijëve të prindërve Gjelosh Toma dhe Ageuci. Në atë familje të madhe, a ishte njeri nga 33 fëmijë që shkonin një herë në shkollën fillore të fshatit ti të lindjes. Pas mbarimit të arsimit fillor, me sakrifica vazhdoj shkollimin 8 vjeqar në qytetin e Tuzit. Para djalit tri nga Malësia, u hapën horizonte të reja, kur vazhdoj mësimet në gjimnazin klasik në Zara dhe Pazin të Kracis, prirja drejt shkencave shoqërore, mjedisi fetari familjes ti dhe I vendeve ku kishte kaluar vitet e jetës, në kuan që të vazhdojnë të studimit e larta për filozofi, teologji dhe letërsi në Rijek, Zagreb dhe Firenze. I pajisur me kulturë europiane dhe njohës I 5 gjuhëve të huaja, Noka u shugru me shtarë dhe punoj si klerik franciskan për 5 vjetë në Guci, në Tuz, në Titograd, Podgoricët dhe Trabojin, hot. Në kërkim të shtimit dijeve, në vitin 1975, u regjistrua ndjekën filozofi dhe letërsi italiane në Universitetin e Friburgut, ku u diplomua në vitin 1981. Me dëshirën e tij, Noka u largua nga detyra e meshtarit, duke lënë përshtypje të mira tek besimtarët në famullinë ku ai ushtroi shërbimin e tij shpirtëror. I pa bindur ndaj reprorëve të vet për mënyrën si ata shërbenin, Noka I kërkoi papës lirimin e tij nga detyra e meshtarit. Me dekret veçantë, Papa Gjon Pali II lëshoi urdhrin për lirimin e tij. Shkoj për banim në Zvicër ku u martua me zonin Rozmarin Huviler Sinishtaj me komësi Gjermane me cilin po ati dy fëmijë, djalin Benjaminin dhe vajzën Suzanën. Në vitet në vim, Noka mbeti besimtari devotshëm dhe I krishteri mirë. Nokë Sinishtaj e kaloi gjithë jetën I angazhuar me veprimtari intelektuale. Si njohës shumë I mirë I disa gjuhëve, ai punoi për një kohë gjatë si përkthyes në gjykatat e shtetit zvicërian. Gjarë kësaj kohë, pati njohje me albanolog të shquar, personalitetet rëndësishëm studime albanologjike në Shqipëri dhe në diasporë. Është njohur miqësia dhe korrespondenca me intelektualin e shquar Martin Camaj, me cilin bashkëpunoi gjatë në përpjekjet e tij për lëvrimin e gjegnishtes, që e ruajti gjatë gjithë jetës tij si pjesë të vokacionit të tij intelektual. Janë të njohura letrat e shkëmbyera midis tyre dhe trajtimet që I kanë bërë ata shkrimit të gjegnishtes letrare. Noka bashkëpunoi edhe me akademik profesor dr. Gjevalin Shkurtaj, me profesor Nashojër Gaci, poetin dhe studiuesin Ndoc Paplekaj, si dhe me mjaft studiues të tjerë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malezi dhe në diasporën shqiptare në Amerikë. Mbas vitit 2008, jam njohur në Zvicër me Nokën në përmjet miku ti Gjon Krasnishi, një kosisht fshatari imi.
Bashkëpunimi me Nokën e kom vazhduar në deri me datën e vdekjes time 15 maj 2021, kur e dha frymën e fundit dhe kaloi në mshim. Gjatë kësaj kohe, kom patur fatin dhe nderin të përgatis për botim 5 libra të tij, duke redaktuar, sistemuar, faqosur dhe shtypur në Tiranë dhe ja kom dërguar me postë në Zvicër ka 70 copë, 100 copë. Kjo më ka kryo mundësin të njoh talentin, forcën intelektuale, dashurinë e Nokës për gjuhën dhe traditat e parëve të vetë, si dhe mollin e ti të pa fund për atë dheun. Më ka bë për shtypje kompetenca e ti në letërsi, si lexues në 5 gjuhë, letërsisë huaj, asaj antike, klasike dhe moderne, duke I studiuar veprat në original. Kom të ruajtur një letër këmbim në 13 vite, ku janë shprehur ndjenja, shqetësimet, idealet dhe dashuria e tij e madhe për vendlindjen dhe dheun e tij. Në shpreh respekti dhe misie ndaj tij, nëse do të arrij ta realizoj atë letër këmbim, do ta përgatis dhe ta botoj në formën e një libri apo libriçi, siç e pëlqen të Nokës të quhen këto libra të vogla. Noka Pëtoj libra me poezi dhe prozë në gjuhët Shqipe, Serbokrate, Italiane dhe Gjermane. Gjithashtu, ka shkruar vepra në prozë dhe në poezi në gjuhën Shqipe, në dialektin gjeknisht të saj dhe të folur një ekshevës. Libra të janë të pajisur me shënime dhe përmbajnë shpjegime të shumëta. Si mas amanetit që I ka lënë me shkrim, varrimi u bën Zvicër, ku Noka kaloi pjesën më aktive të jetës së Diaspora shqiptare në Zvicër do ta kujtoj Nokën si njërin nga përfaqësuesit e shquar intelektual, ndërsa zvicerianët me të cilët ai punoi si një mik të shquar të Zvicrës. Sot jemi mbledhur për një mbledhje përkujtimore në ndërim të tij, për t'i shprehur respekt si bir I shquar I kësaj toke. Noka ka lënë si testament kulturor veprën e tij, gjithsejt 25 libra të botuar. Besoj se në të ardhmen do të mbahen simpozime shkencore mbi vlerat e veprës së tij. Mendoj se ky takim nuk do të jetë I fundit, por do të shënoj fillimin e takimeve për vlerësimin e veprës së tij. Në përfundim të fjalës time, ju drejtohem me këmbëngulje familjes dhe të afërmve të Nokës, miqve dhe shokëve të tij, por edhe adhuruesve dhe simpatizantëve të veprës tij, që në një të ardhme të afërt, të grumbullojmë fondet e nevojshme dhe të bëjmë një ribotim të plot dhe të përmirësuar të gjithë veprave të tij. Bëjmë një përmbledhje, një botim luksi. Të shpërndara në për Evropë, disa edhe pa numër identifikimi pa ISBN, libra që nuk janë botuar. Janë të rrezikuara të humbasin në pluhurin e harresës, dhe të mos I bëhen të njohura publikut dhe kryesisht studiosve të gjuhës dhe të kulturës së veriut shqiptar. Prandaj, ju bëj thirrje që ti mbledhim ku janë në kusion ato 25 libra dhe të bëjmë një botim luksos që ti jetë me numër identifikues, ta shpërndajmë në për bibliotekat e Shqipërisë dhe të vendeve tjera, si që meriton, dhe këto besoj në dashurinë dhe respektin që kini ju bashkë me mua që do të realizojmë pa kaluar shumë kohë. I pa harruar qoftë kujtimin do Sinishtajt. Ju falem derit. Përshëndetje dhe respekt të gjithve, respekt të veçantë për emrin dhe për kujtimin e poetit në Sinishtajt. Me poetin Nokë Sinishtaj, me veprën e ti, unë jam njoftë vonë dhe duhet me I vunë fajnë vedit, për arsye se është një poet që duhet të njihej shumë më heret, por vonë nuk është kur dhe kur kam rënë kontakt me veprën e ti, pastaj jam thellu shumë dhe jam përpjek me lexu gjithë shka që ka shkru. Pastaj, kam bërë disa shkrime dhe vlerësime të mijat, aq sa kam mujt, dhe nga ona tjetër, jam kujdes edhe për botimin e vëllimit të fundit,
e poetik ashti I poetit. Ne me të ndirin nuk ram në kontakt në përmjet komunikimit telefonik dhe me mjetet e tjera elektronike dhe kena komuniku shpesh. Shpesh, si me thonë, pa I vunë në një rënd të caktum frekuencave të komunikimit, por me knasit madhe kena bisedu gjithmonë. Më pëlqente komunikimi I ti ngrohtë, Më pëlqente e foluna e zgjuar shumë, por mi gjitha më pëlqente verbi malësor, e fjala e bukur, e gegnisht e son vërej pranimore, e menquria e grumulluar në leksikun e ksheves, të gjitha këto sikur ishte një komunikim që të freskonte, edhe me tinglimin e bukur të asaj Shqipës tonë të vjetër, po edhe me përdorimin befasus dhe me elegancë që ai I bënd të kësaj gjuhë dhe këti komunikimi. Unë jam përgatit me shkrim, po patit durimin, unë do të ledzoj diçka, do të përpichem që të noshta dhe të reduktoj diçka, po u zgjatë shumë. Nuk do të ledzoj, nga këtu kam përgatit një fjalë hyrëse tek parathania e këtij librit, por ajo çdo kush e merr mund ta shoh, po pa ti kohë më pa. Sa do në dieni të jetë njeriu me llojet, rrymat, zhanret letrare, sa do të ketë eksploruar profilet e poetëve të vjetër e të ri, por edhe prirjet e zhvillimit të artit poetik në kohën e sotme, poeti Nokë Sinishtaj mbetet një zë e veçantë. Dhe originaliteti I këtij autori ka pset e veta, që kërkoj një lexim të përqendruar, jo vetëm të poezive, por edhe tjetës dhe formimit të ti. Në kompleksitetin e formimit, krahas edukimit shkollor dhe kulturës, një vend të rëndësishëm zë origjina e ti, malësia, fshati I vogël Kshev, I krahinës zulme male të hotit e grudës, dhe teksa zhytesh në vargjet e këtij autori që përcjellin ngjyrat, aromat dhe rregtimat më të ndërlikuara të natyrës dhe të shpirtit njerëzor, në sfond të rri pamja e poetit që ngjan herë si një gur mali, krejt I paprekur nga asnjë dorë e qytetërimit, herë si një copë nga mërmeri I lunit me cilin skulptor gjenial të Rinascimentos gdhenden ato mrekulli që ne I njohim dhe I trashëgojmë sot dhe herë si një artist I rafinuar, I stërvitur e virtuoz. Para njësive poetike të këtij autori duket sikur zhbahen dy thënie që gati janë postulate të teoricienve të strukturalizmit, që thonë, jeta e autorit nuk është qelësi për të kuptuar veprën, dhe çdo tekst sado I ri dhe original qoftë nuk është gjë tjetër veç se riorganizimi I teksteve të mëparshme. Citova këto thënie të studiusit quar Bartës jo për të vënë në dyshim vërtetësinë dhe mençurinë që transmetojnë, por për të theksuar nga njëra anë rolin e mjedisit të origjinës, të arketipeve të vendlinjes, të stampuar në botën e hollë ndijore të Sinishtajt, dhe të epifanizuar në çaste magjike, transmetuar nga vargjet, strofat dhe sintagmat poetike. Nga ana tjetër, në kompozimin e teksteve poetike, autori si gjithë paraardhësit dhe bashkohësit e tij ka riorganizuar vetëm mjetin shprehës, fjalën, si çdo piktor që procedon mbi katër ngjyrat bazë apo si muzikanti mbi 7 nota dhe vetëm kaq. Pjesa tjetër është ADN, është originalitet, është timbrika individuale e zërit poetik që nuk interferon me asgjë tjetër. Opusi letrar I këtij poeti ngacmon çdo lexues, studius, estet apo kritik për të bërë veshgjime të thella të shumanshme nga pikat pafund shikimesh, duke filluar me motivet dhe tematikat, me kredën estetike, filozofike, me teknikat e shprehjes, me arketipet artistike e tjerë, duke parë pjesë nga fondi I gjerë poetik dhe pamtuar në veshkingime shtëruse, interesant paraqitet motivi I vdekjes, dhe kjo është thuajse e pashmangshme për një poet lirik me një substrat kulturor eksistencialist më shumë laik se sa fetar. Në mjaft poezi shfaqet fatalisht përkohësia e njerëut, ikja e frikshme e kohës, dhe ka vargjet, çdo ditë më tepër të mjegullohet panorama e të ngushtohet kalimi, deka e madhe të fton me u vllamru, gjersa shpirti kaproç rebelohet, bie gongu jetës, ashtë koha, lëshoju a vendin të tjerëve, te poezia bie gongu jetës. Këtu na vjen ndërmend postulati I Baudelaire-it, gjithçka është e asgjë, tout est n'a excepté l'amour, pra si në mjaft
percepcionet të mëparshme të individit me vdekjen, autori ndërton raportin me vdekjen jo si ikje, por si përballje, nga një herë edhe në kërkim të pavdekësisë. I veçantë bëhet ky motiv tek vëllimi poetik Reku jem për fshatin tim. Këtu më shumë se vdekja rri pezull hija e vdekjes. Nuk kemi thjesht vajtimin për vdekjen e individit, por të diçkaje më të madhe, të një fshati, të një bote të tërë, vdekje vazhdimësisë së jetës tradicionale të një komuniteti, bashkë me kujtimet e brezave, me kultet, ritualet, idiomat, toponimet dhe gjitha fosilet e kulturës shpirtërore të ndërtuar nga ekzistenca dhe kontributi i brezave qysh në lashtësi. Vdekja këtu ka ngritur flamurin, dhe poeti që endet në fshatin e ti, fantazm, si një sonambul thret, ksheva ime, nua fillofsha jeremiadave të mija, në një de profundis, besoj se kurën e kurës nuk do të arri në fund të fundit. Në munges të njerëzve poeti dialogon me vegetacionin, me klorofilin, me gjallesat, sendet, kujtimet, e veç ciklaminat me përshëndesin. Kush je ti këtu, o i pa njohëton? Ka ardhmën aprishë, ke ardhmën aprishët sina, e teksa enet në fshatin e boshatisun, shpirti poetit talazitet nga valët e pa fund me të kujtimeve dhe shprehet. Unë kam në shpirt një polifoni, ku festat dhe dasmat, drekat dhe fejesat janë regjë në katafalk të kujtimit, vaj me det o ksheva ime në malësi. Dhe gjëmimi autorit sublimohet me tej deri në absurd, duke cikur edhe vdekja ka vdekur. E hu, ka ikur vdekja nga ksheva, e vetëm këtu deka nuk ka ma vdekje. Poezia Sinishtajt nuk është thjesht art për art. Ajo më rrëthuj se vazhdimisht përveç funksionit të spikatur estetik edhe një rol tjetër, atë të angazhimit, pra dhe funksion të qëllimor, duke mbetur një vazhdusi denjë traditës sonë poetike. Dhe shprehet, e unë ndoshta jam i vetmi që emnin të shkruaj, me të rujt, kësisoj inkursioni poetik i veshur me petkun e përzishëm të Rekujemit, bëhet dora dorës në hapësirat e këtij vëllimi një enciklopedi etnokulturore, një regjistër poetik i etnogjenezës popullit tonë në vend kohën e një fshati të vogël që posedon të gjitha variacionet dhe koloritin e kulturës malësore dhe shqiptare. Në vëllimin nën arkadat universit, ku mozaiku poetik është vendosur në telajën mbreslendëse të vendlinjes, krahas shumë bulzave që kanë frymzuar sjell në jetë poezitë, shfaqet motivi i ikjes nga vendlinja, jepet artistikisht kjo ikje si diçka të jetë dramatike. Ky element autobiografik, një rrugdalje e dhimbshme, kthehet në një fiksion artistik tronditës, edhe më tronditëse se ka nga lamtumirës së Child Haroldit dhe se lamtumirat e romantikëve tanë. Në poezinë Lamtumir o ksheva ime, largimi i personazhit lirik nga vendlinja është si largimi një gjallese nga habitati i vetjetik, një largim total dhe kompleks. Largim nga njerëzit dhe shprehet. E një patër Vincenz Malaj, tu i biduhan që nëronë të tulec. Largim nga kujtimi njerëzve, ku shprehet. Ku dikur banon të agjë Markatoma, e kujtova mësusin ton Beqir Bajramin, gratë me ujë ngarkume me bulira, o gjurë matë kamve të të parve. Pastaj largim nga vendet, paracitur me një denduri toponimike, ka Radeqi, ne për Skorraq, të Bratilja dhe Qicit, të Gurra e Lecit, ulicës Nikajve, në gjitën me konturave të Sukës, fundave të Zhernit, planicës e dhe Qicit, ndalem të gropa e Klaçnicës, pastaj largim nga mitologjia, sepse aty banojnë orët e zgudzohet me e pre me këmes, ike nga sendet, bimit, gjales, sa dhe zhurmat e jetës, realizuar me një hipotipoz të pazakont, herë të shpirtëzuara e herë të personifikuara për të dhënë spikamen e dhimjes. Frynë një herë ndasije, ulen majat e ograjës, si gratë me rupë dzez para vigut, jehona në nëkat melodin, po pse po më qit një pasdore, dhe si tek vajtimi e pike a ikunës, anash flanza të nalojnë kangen. Ska ma këtu dalëndysha as dejka, borsa as zhapik, atmosfera rënd e ikjes nga vendlinja e thyrë tashmë në motiv, neshet në mjaft poezi edhe të vëllimi motive malësore. Në poezin, para se me lëshu malësin, kemi të rina muzgut ungut, tu i vesh edhe gurt në zi, ashtu si vajtorët kur shkojnë në hatër. Një aspekt interesant i cili ka të bëjë me kredon filozofike, është shpërthimi poetik në një lloj apostazie,
Pra kemi një lloj dukurie apostazie kështu më shduk mua poetit Nokë Sinishtaj. Duke endur shtigjeve të tij poetike dhe duke pasur parasysh edhe formimin e tij teologjik, si dhe përvojën e udhëheqësit shpirtëror, vrem hera herës në një lëkundje të vogël që gradualisht intensifikohet dhe merr për masat e rebelimit. Ose arti poetik është kthyer në një fe të re dhe ai është bërë një neofit I këtij konversioni. Sepse tek furor poetikus kemi, o Krisht, kërbaçi që ti e përdorën në tempull kundër fariseve, levitve e saduceve, duket se u ka rënë në dorë poetve. Ty jetë kjo një lloj apostazie, s'pari ka disa vargje poetike që marrin formën në një parashenje. E di evolucioni se s'jam kardinal puritan, ose shkyja stofin eksistencës me gërshërt esencës. Tu jemi në zgripin filozofik mes dy degëve të mëdha të eksistencializmit, ati fetar dhe eksistencializmit ateist I cili na proklamohet nëpërmjet thënies eksistenca I paraprinë esencës, që është dhe romani I Sartrit. Kjo lloj e holle këtyre vargjeve poetike dëshmon s'pari fundin e poetit filozof, por edhe dilemat dhe vramendjet e një mendimtari që nuk ka zhytur në asnjëherë deg të lumit filozofik që I ka ofruar shkollimi dhe përvoja. Madje sido që të ketë luajtur me thënien e sartit, vihet re se nuk ka përjashtuar nga kredoja e vet anipse ateiste. Me pas hamendja se ndërtohet në realitet në vargjet, celibati juaj ojme e tjerë, pra janë disa shpërthime të cilat janë dukshëm një mund zëvënje, një malkim që si që vihet re nuk I drejtohet qilit, por projekcionit të deformuar që toksoret të veshur me mision të shajt I bëjnë ati. Në poezinë anarki kemi vargjet, e djerëset e fukaras shkojnë më nërtu kisha gjami, pagoda, sinagoga, teqe, a kapelica të tjera. Këtu mund të hiqet një paralele me qëndrimin e migjenit, I cili në lezime dhe interpretime të ngutura, është konsideruar si ateizm, ku migjeni shprejt, kishat dhe gjamiat mi shpijat tona përdhecke, thot Migjeni I cili deli rebeluar nga një lavazh arsyetimesh radikale për teatrin fetar, me gjithë aktorët dhe rekuizitat e veta dhe lidhjen me hyjin, përpiqet ta ndërtojë vetë. Pra është një lloj deisti ose një lloj deizmi. Në mënyrë figurative, më shumë se apostazi, këtu kemi të bëjmë me një lloj protestantizmi modern. Dhe autori Nokë Sinishtaj është I vetëdijshëm për këtë qëndrim dhe për ngjashmërinë që ka me si vllajin e vet Migjenin. Dhe shprehet: "Oj biri I Gjergj Nikolës, më prit pak se dhun do po vit ti djas të kalojnë radhve të dantes krah për krah. Ne për leta letë të lundrojnë, pash më pash letë të gjurmojnë, në sjufur të hadit letë këndojnë, ashtu si Migjeni deklaronte me dëshirën e ti skandaloze prej Zarathustre. Mos u lutë për mua se du pash më pash të bi I ferrit." Ju falenderoj për vëmendjen dhe qofti për jetëshin kujtimi I poetit Nokë Sinishtaj. Përshëndetje për të gjithë. Mendoj se është e rallë që la dikush nga malësia t'i thot 2-3 fjalë për poetin Nokë Sinishtaj. Njëri nga shkrimtarët e pazakont, që ka pas një jetë të pazakont dhe që ka shkruar një poezi jo krejt të zakonshme për disa arsye, dhe të gjitha lidhen njëra me tjetrën. Është njëri nga shkrimtarët e mirë arsimuar të letërsisë shqipe. Ai ka mbaruar dy fakultete, si themi në Malsi, dy universitete. Ka mbaruar fakultetin e teologjisë në Zagreb dhe Firenze dhe ka mbaruar dhe studimet për gjuhë italian dhe letërsi në Friburg të Zvicrës. Shikoni, të rallë janë shkrimtarë shqiptarë të brezit të ti që kanë pas këtë farë përgatitje arsimore. Për çka shkruan Nokë Sinishtaj. Do të thotë, nuk jam përgatitur me shkrim, por do të jetë një ligjëratë e shkurtër e sinqertë, sepse zotëri Mark Lizuri edhe më ka thënë që presim 2-3 fjali, mos ja tepro shumë, se është me tepër si një përkujtim, si një komemoracion I llojit të veçantë e jo kumtesa. Në radhë parë, ai shkruan për zhbërjen e malësisë. Do me thënë, brenda ti ka disa identitete, por me gjithë se në çdo njeri ka shumë identitete, të ai vinë e dalohen I pari është në librin ku I bono, si gjithë, e ka fjalia e parë, thot, ja kam bërç një përgjigje malësis. Si që thalë njëri nga parafolësit, ai e ka bërë një akt në jetin e ti,
është larguar nga kisha katolike për çka ka pas përgatitur, ka qenë përgatitur si meshtar etj etj. Dhe kjo gjithë kohën e ka përcjellur e ka ndjekur në jetën e tij, duke qenë malësor gjithmonë, mos kam gabuar, mos e kam shkel fjalën, mos si do të më parazgjojnë malësia shumë merran si për çdo malësor në botë, ju di se malësor gjithçka kanë bërë për ditën e fundit, që ditën e fundit dikush mos mund t'i thotë diçka që nuk vlen. Edhe ky domethënë fjalinë e parë në librin ku i bën thotë ja kam borx një përgjigje malësisë. Dhe kët duket kët përgjigje ai gjatë gjithë jetës e ka dhënë qoftë përmes poezisë, kryesisht përmes poezisë, por edhe përmes dy librave të fundit, që janë një farë proze kujtimeve, për cilat ndoshta vlen një herë tjetër të bisedohet, por janë shumë interesante. Një identitet tjetër i tij është ai i birit malësisë, pra jo vetëm ati i birit në thonjë za plank prishës cilin mund të parazgjukojnë njerëzit e tjerë, sepse është larguar nga kisha dhe të ne gjithmonë është paksa e diskutueshme ajo në mentalitetin tonë, se me gjithë se në botë ndodhin për dita së gjerash, por shikojnë, këj njërën anë ka qenë njëri guzimtar, e ka bërë një akt kur nuk e ka ndirë se është ashtu si me ndonaj, ka thënë me mirë, po ljargohem dhe po zgjidhë jetën time ashtu si e dua unë. Zhbërja e malësisë e për cilat gjatë gjithë jetës, zbrazja e malësisë, duke jetuar vetë në Zvicër, unë kam jetuar vetë 9 vite gjysëm në Gjermani dhe e di se si mendojnë mërgjimtarët për malësinë. Ju e keni vështirë për të besuar. Ajë ndoshta nuk e thotë mënyrë eksplicite, po për shumë malësore në botë dhe për nukën sigurisht, malësia ky vend me gurë me therra, në fakt e merr një përmas mitike gati si një parë olimpi. Edhe, por ky e quen edhe i tak. Por i tak me tepër në kuptimin shpirtëror, sepse i tak ka lidhet me gruën, ndërsa ky i takën e vetë ka gjetë në Zvicër. Por në kuptim shpirtëror, po se gjithmonë mendimet e tij ka do brellë, ka do shëtitë në botë, kthehen në malësi. Dhe do me thëjë tonë në Zvicër, por me shpirt është në malësi. Dhe shpesh lamenton, vajton, gjëmon, frat vaj, si të doni për malësort. Ka dhe elementet liriks familjare, bisedon me nenën e vetë, me tafë, me fletë për vlajzërit e vetë, për fatkesit familjare e tjera e letvisit, edhe ta kujton lirikën romake. Lirika klasike romake ka autor që kanë shkruar lirikë familjare për personat e familjes. Është i rallë në letërsisë shqipe, jo i vetë, por nuk ka shumë që shkruajnë ashtu. Një gjë që po ashtu bjenë sy të Nokë, sidomos për lezusit nga Shqipëria, por jo të nga Shqipëria, është gjuha e Nokës. Nokë shkruan një shqipe një idiomin e kshefës, ashtu si që ka mësuar në fëmini, në fëmiri. Do më thënë 2-3 mijë fjalë që mund t'i ketë mësuar saq në fëmiri, sepse ai ka shkruar pas shkollës fillore në Kroaci. Dhe si disa atyre intelektuale nga Malësia, vetëm shkollën fillore ka kryer në gjuhën shqipe. Prandaj këta një madje para vitit 72 kur është caktuar gjuha standarde. Dhe këta intelektual gjithmonë kanë pasur problem me gjuhën standarde, jo problem, por nuk e kanë dier si të vetë, nuk e kanë mësuar kurrë në shkollë, prandaj nuk e kanë zotruar. Dhe kush ta parë gjuha nënës, më duket më drejta, ky nëse ka kush që shkron gjuhën e nënës apo Tarnoka. Ky shkron gjuhën e nënës në kshejvë. Do më të ne gjithë thëmë gjuhën e nëse dhe shkruajnë gjuhën standarde, por asë kur si, unë shkruajnë gjuhën standarde, në nëme nuk e shkruajnë gjuhën, nuk e fletë gjuhën standarde. Po ne nga njëre nga trojmë gjuha amtare me gjuha e nëse, tjere, tjere. Pra, ky vërtet shkruajnë gjuhën e nënes. Por ashtë njëri, si shtash me shumë kulturë, ka jetuar në shumë shtete, edhe një shkrimtar tjetër është të vështirë dhe për ta lexuar, sepse kërkon dhe lexues kulturuar. Që ky e bën një gërshëtim çuditshëm, e fol me idiomin e kshefs me shumë fraza latinisht, frangjisht, gjuhë kroate, etj. Me shumë parabola biblike, që një lezojtë e zakoshëm asë nuk mund t'i kuptojnë, në thotë qëfar ka dashur të tjerë, duhet t'a lezojnë me fjallorë enciklopedikë, në është nga njërë që t'a kuptojnë. Unë vetë mjaft terma i kam dëgju për herë partë e kjullë, pas të kam hap leksikonin, që ka të thotë kjo fjallë, që është kjo fjallë, më ndoj që është njërzore. Pra kërkon një lezuës të kulturuar, një lezuës të mirë informuar dhe një lezuës që nuk ka një mënyrë të them kështu frikë të pranoj se ndoshta diçka dhe nuk e kupton dhe pastaj të shikoj çfarë do të thotë.
Tha një tjetër parafolës ti botohet një libër Nokë Sinishtaj. Edhe kjo është interesant, tha shumë identiteti, ku diku shkruhet Ndue Sinishtaj, Nokë Sinishtaj, janë këton. Edhe aty ka një farë pasigurit, një farë levizje interesante, nuk I në shkruhet gjitha veprat me të njëjtin emër. Nokë, Ndue, Anton, çka diu. Edhe kjo është interesante për ta studiuar, pse bën. Ndoshta me poezinë e tij është mirë që merret jo vetëm kritikë të letërsisë, po kështu klasike, po edhe kritikë të psikanalizës, sepse ka edhe kritikë letrare, psikanalitike, psikologjike, gjitha janë aty të lidhura. Dhe kjo gjuha e tij nga njëherë është aq arkaike, edhe për ne që jetojmë malësi, që ndonjëherë nuk e kuptojmë bashkë çdo fjalë, përmend disa mikrotoponime në ksheve, ma që ne nuk e dimë, dhe tash mos sa kjo diku në Zvicër apo diku thashë, do të thonë edhe ata nuk mund të komunikojmë bashkë deri në fund si duhet me poezinë e Paternoks, por me asnjë poezi në botë ne nuk mund pretendojmë që ta shterrim gjitha kuptimet e saj. Ai komunikon me gjallë, e komunikon me vdekurit. Ai kufi në poezinë e tij po thoi nuk ekziston. Dhe shpesh I përmend varret e kshevës, varret e kshevës se kam duhet një përmbledhje. Është një njeri interesant që meriton, lidhe me ata që janë nisë e lashtë për gjysmë, ti bëhet një botim kritik. Shikoni, e ne kanë shkruar shumë për poezinë e Nokë Sinishtaj, profesor, doktor, njeri, dyti, treti, kritikët janë. Por duhet jemi sinqerë, shpesh këto janë parathanje të porositura, ku as kritik nuk janë krejtësisht sinqertë. Unë vetë viteve të fundit nuk shohë me kritikë, se s'kam qenë vetë sinqertë. Do me thanë, qëka do të thotë kjo? Ta thuash vërtetën aty ku e meriton, çka është në rregull, dhe po ashtu ta thuash vërtetën, ata që s'është në rregull, sepse edhe për nobelistët ka pika që mund edhe kritikët e mirëfillt, thotë këtu ka qenë mirë, këtu është pika e tij e dobët, këtu që në vështrimet tona kryesisht janë glorifikime, gjekmarina e quhen kritik protonike, veç gjërat pozitive. Dikush thotë po ashtu duhet ta flasim për letërsinë, se ashtu këtu nuk lexon kush. E nëse fillojmë ne atë kritikojmë edhe mërzi, ma atër, farës do të lexojmë. Në anë tjetër, për ditë takojmë në media rini që thotë nuk mund të lexoj letërsi shqipe. Nuk e lexoj fare, thotë. Shkrimtarët edhe kritikë duhet pyetën pse ndodhë kjo gjë. Ne gjithë lavdrojmë, qojmë në qilë kytë, gjithë vepër, gjithë shkrimtarë, lexojmë të zakonshëm, e kam lexoj dhe në tretën faqe dhe pas të edhe kam lenë, thotë. S'ma ka duruar, s'ma ka bluar mindja. Nuk është tjetër kaliber, kisha thënë nga shumë sish që I përmenda, por pikërisht për këtë arsye, inflacioni si të pare, si të lekt, sa ma shumë para ka në qarkullim, pastaj edhe fjallët e humbin vlerën. E dini si atë poezin kara ujku, 4-5 kara ujku edhe në fut bjen ujku me të aman, kur kush se beso, kështu, këj liber e mire, këj mire, këj mire, I lëzë njërës dhe shojnë nuk e lezojnë ma farë, thë, sa është gjasë, do tjetë si tjertë. Prandaj, thëmë, do t'i duhej një botim kritik I një studiosit të fillt, që, do me thënë, po thëmë, përsis nuk ka studim përsosur e shterruas dherin fund, por që tjetë I distancuar, I matur, në vlerësime, dhe t'ja caktoj vendin në Nokë Sinishtaj, përse është I rëndësishëm zëri poetik I Nokë Sinishtaj në letrasin Shqipa, është fare I rëndësishëm, përse është I rëndësishëm, ku duhet vendosit aj, a duhet me shumë të flitet për të, me zënë kjo nga një nuk vartën nga ne, sepse në kulturë ka politikat në ryshme, ka klane, ka dhe korupcion kulturore, gjithë ku ka së, gjithë është në ekonomien, gjithë ku ka së, është klanësh, edhe nga njëherë ndodhë që shumë shkrimtarë, gjatë jetë si përmend, kush dhe pas vdekjes befas me shkrimtari mal, dhe disa tjerë që gjatë jetë që janë shkrimtarë të vegjel, janë shkrimtarë dhe me pas jetë si përmend kush. Kjo pikërisht se nga njëherë në këto të ne, thot njëri s'kemi kritikë të mirëfillt, s'kemi kritikë pare. Tash kjo është e diskutueshme, edhe leximet, kritikat pozitive janë shumë të rëndësishme, shumë bukura, por gjithmonë të jenë të matura. Dikush do të mendoj pse bashkë për Nokë Sinishtaj, pa e thotë të mos ashtë Nokë ajë që ka marë shumë vlerësimet që nuk I meriton, pse po I thotë tash këtu. Jo, unë mendoj se Nokë ashtë interesant, kanë shuhet 3-4 emre që unë I respektoj shumë, dhe me që thatë ajë në studime
përveç librave të tij, se gjen rrallë ku e gjen emrin e tij. Në studime për poezinë e sot me shqipe, në antologjinë, nuk e përmend askush, s'është askund. Çka po ndodh ashtu? Pse është ashtu? Si bëhen këto punë? Që një e flasim, tjetër në bëjmë, tre të anull, diçka nuk në sistem si kemë gjerat si duhet. Nuk Sinishtaj e presis para fundë, se o thash shkurt e bollës gjata, ka pas friken, mos është plank prishës, por mendoj se pak malësorë kanë lenë gjurëmë sa aj, pak malësorë kanë dëshmuar me shkrimë sa aj, duen malësinë sa aj, por përveç se heroizon a i shehe edhe disa gjera, jo të këndshme në malësi, përveç shberjes, i shehe edhe disa zbehjet karakterit, mështë të shtrembrimet karakterit, malësorit e tjere tjere, cilat atje dhe jemi, do me tha, përveç asaj malësis heroike, etike, idilike, a i jep edhe disa shenjat malësis ndryshe, malësis tjetër, e deheroizon malësin, e kjo është pikrisht ajo që lirike në banë ma interesante. Ndoshta do të përfundoja, me të vërtet duhet mendoj, tash nuk e di në Tuzë si është një komunë e re, nuk kemi shumë shoqata, institucionet tjetë, por të mendohet për shkrimtarët ata që i kemi. Tuzit malit zi, të bëjmë ndo një sesion shkencor dhe veçantë, bëhet 2 vjetë për para për gaditja, ftohen njërzit kompetentë, dhe të betë një sesion shkencor për zemë për Nokë Sinishtaj, një sesion shkencor për Pinçin Smalej, një sesion shkencor për Kolberishaj, për Gjergjoka e tjerë, dhe nga Ulqini e nga Kave Gosia, edhe ndoshtë të ndë një botim, pikrisht aty të bëhet pastaj një botim si duhet, këtu gjemë bendin këtë një shkrimtarve, ne jemi zorra qore e malëshort, ne me të vërtet kër jemi në Amerikë gjithë në duhen, se jemi, por duhet paksa të jemi edhe vetë dhe kërkimtar, edhe të kemi një politikë kulturore edhe këtu pak ma të organizuar, me sistematike, ta shmet vërtet nuk mund të kërkojmë gjithë shka nga politika, nga komuna, që nga bujësia, blektoria, turizmje, por duhet jetë një farë shoqate, diçka që të merat me këto gjera, jeta kulturore në malësi nuk është shumë e pasur, pak ka në gjarje, njërzit janë tetur, dhe me ka që kisha përmënduar, të me përsëris kjo ka qenë shtu pak spontane, që hera e parë që e vekështu, unë kam 10-15 librat, patër nuk si kam lezuar me knasësi, ka vargje që janë me dhe vërtet margaritar, por ka edhe me ato vargje, ka edhe nga njëherë edhe disa siguraleca, të paljatuar, të pak lëndur, etjere, por aja është Noka. Aty është veçantia e ti, originaliteti ti, që askush është si ajnë atë kuptim. Du me thonë, ne ka një farë në të shmërja, është si shenë atë kur bjenë shiju në bratirë që delë një shenë, është një shenë autokton, autentik, që delë me këta guralesa, që ka i bukurin e vetë, gjamen e vetë, etjere, por për sërisë ajë duhet, studiohet akoma edhe ti bëhet një lezim kritik, neutral, që me të vërtet të i gjendet vendi, aty ku meriton, me gjithë se dim se hirarkia e vlerave ndryshon, thot njëri del një vepër që ban tërmet dhe kretë hirarkin e rëzon. Kjo vërmintarie patër Nokë Sinishtaj nuk ashtë e tilë që e rëzon hirarkin e vlerave shqiptare, por me siguri e meriton një vend aty në historinë letërsisë shqipe, sepse me të vërtet ka veçanti që veç të kuj i takon. Ju kërkoj fali, ju zgjata, edhe për, nuk e kam bërë pashkrim se në nëshmoj publikun, si është kam endostituit vështë një përshëndetje spontane. Për një sekundë, lutë, kisha me të lutë. Ju kërkoj ndje si po marë fjallë në dhe i herë, shka su bon para folësim. Unë e këtu një vetëm Albertin edhe Viktorin, por jam e binën se gjithsa i një këtu i një njerës të Nokë Sinishtës edhe ju lidhë, mos lidhje gjako, kini lidhje shpirtërore dhe kini lidhje me ta. Zotëria foli për letërsi, në nuk e me ndhe që në flasim pranën letërare, sepse kisha bëllë materialet, se e këm bëtu 5 librat atje dhe këm pos material, por për sinceritet me ju,
edhe për hirt punës që kemi, unë bashkë me zotri Pral Martinin, jemi nisë me shkuar me takuar në Zvicër, për punë, me I thonë se ku do përfundoj arkivin Nokë Sinishtës, letrat e Nokë Sinishtës, dokumentat e pabëturat Nokë Sinishtës. Tha, jam I smur, tha, kisha më ju lutë, tha, shtyeni për në pranverë, ishte tetor, e shtym. Në pranverë, unë e shkova e thash, dovi shtunën, preva biletën. Thash, ata pres biletën, marë shtunën, më ndaj djelën, preja, tha. Mas 18 minuta është morën telefon, tha, kthe biletën, dhe ktheva biletën, dhe nuk shkova, dhe nuk pata fat me po më për zgjalli. Pas ta e radhe pandemia, tani, une nuk jam ka flas për veprën, jam ka flas për gjithë sa jeni këtu, kisha me ju lutë, pranë familjes, pranë gruës dhe dy fëmijëve, me shku me e morë arkivin e ti dhe me pru me e dorëzu në arkivin e shtetit shqiptar në Tiranë, në arkivin qendror të shtetit shqiptar në Tiranë, dhe studiosit të merren më vonë me veprën e Nokë Sinishtës. Une nuk kam forcë, sepse nuk jam as kryeministër, as kryetar bashkie, as kryetar këshillit lagjës, kam vetëm lutje me ju bon, ju lutem si njerëz Nokë Sinishtës, bëjeni këtë detyrë, sepse Nokë Sinishta, vepra e Nokë Sinishtës është deri tani 25 dhe kjo që prunë sot 26 libra, ko? Por, edhe vepra e Migjenit nuk është shumë e madhe, nuk ka asaj volume shumë, po është themelore në gjuhën Shqipe. Nuk ka mundësi me folë për gjuhën Shqipe e për pozitë Shqipe, po folë për Migjenin. Njëkosisht, nuk ka mundësi me folë për gjuhën e levruar geg, pa përmend veprën e Nokë Sinishtës. Prandaj, ribotimi I saj me njerëz kualifikuar, me fjalor shpjegues, me një botim kritik, është shumë I nevojshëm. Ju kërkoj ndjesjen fola dy herë, por këtë kisha për t'ju thonë. Ju përshëndes të gjithë vetë dhe mërdita. Unë jam një mik I ngushtë I jetës Nokë Sinishtës. Quhem Prel Martini, nga Malsinja Gjakovës, pak ma tonë Malsis Molle, Dukagjinit, vjen Nika I Mërturi. I më njoftë me zotin Ndue të Njërin, Ndue poetin dhe advetarin tonë, Nokë Sinishta, 3 vjetë në Zvicër dhe kom ndaj shumë afer me të. Unë largova nga Shqipëria në 98-ën, për arsyet politiket Shqipërisë, që ishte në pragun e një luftet civile, të më kisha qenë me dytyrat lartë ashtë të trore, dhe pastaj aty gjeta Nuën si përkëthyës. Nokë Sinishta ishte një përkëthyës I shkelqyëshim I gjuhës Gjermane, të frëngjishtës dhe të italishtës. Ajë dinte shumë gjuhë, edhe gjuhën latine, kroatishtën, slovenishtën, shumë të tjera. Që në momentin që unë njoha me të ditën e parë, dhe deri ditën e fundit, në jeta një mikin ngushtë me të. Dhe ishte një knajsia imja që e njofta. Unë njofta një njëri të mast kulturës, një shqiptar adhetar dhe gjej rastin, këtë rast do kisha dëshirë të gjeja pas 30 vitesh, që ta përkujtojmë atë, që ajo tjeton të gjatë, por gjej rastin sotën, përkujtimin e ti të them, se unë njofta një filozof, ajo kishte studiuar teologji, por edhe filozofi, se kishte studiuar letërsin, dhe letërsia në prendime shtethurur me filozofin, me literaturën. Dhe I thosha, zotin ua, kur dhe të rinë zhvillimi masë, kulmori njërzimit. Dhe ajmë thosht e kështu. Zhvillimi madhë kulmori njërzimit, dhe të rinë aty ku a ka thonë I madhë Gjerman, Nietzsche. Atër kur njëri u I madhë, I rritur, në mosh, të rinë një shmerin, dhe për shmerin shpërtërore të fëmis, të fëmis, Shkoja shpesh të kopshti ti, po që e naju, si në kopshtin tim, këm kalin nana.
dhe marrësha në telefon se shkonte në për kantone, se për kthyes. Dhe I thosha, nuk jam në kopshin ton, nuk e hongër dreza. Thosha, ah, saj keqi je. Pse I thosha nuk? Se je shumë mirë. Se vjen kopshtin tim si në kopshtin tëm. Kishte një selësi të madhe shpirtërore, në shmërie. Do të them diçka nga njohja ime për Nusinishtën dhe e çmuaja me vend, ta thoja të trevë. Nusinishta kishte marruar teologji, filozofi dhe letërsi, kishte studiuar literaturën biblike, bazën e literaturës të zhvillimit botëror, me të cilën është e ndërtuar e gjithë legjislacioni botëror I njerëzimit. Edhe pyetësha për filozofin, se vetë kisha mbaruar për histori dhe drejtësi të dy fakultetet, dhe kisha studiuar shumë Nietzsche, vepra, 18 vepra që janë përkthyera në Shqipe. E pyetësha unë për filozofin, dhe ai I jepte përgjigje shumë të thella, shumë kuptim plotë, e pyetësha për religionin, edhe thoshte shqiptarët, dhe feja katolike dhe shqiptarët, prefritisht shqiptarë, kanë dy betime në shpirtin e tyre. Dhe këtë desha t'ja u them, betimin për atë dhejn, për dheun, besin për dheun, për Shqiprin, pas taj për fejn, se thoshte, kështu kanë thonë, e thotë edhe Biblia për atë dheun, thot. Kështu thoshte Gjergjfishta, patër Anton Arapi, ishte një mik shpirtëror dhe literaturë se Gjergjfishtës. I njeri të mas të kombi tonë. Dhe thoshte, unë vendosa, thoshte që të merem me këte punë që kom sot dhe talon atë që kisha më përpara, duke ju referuar filozofisë dhe filozofisë greke. Edhe ju referonte Konstaninit mas, kur njofte fejnë kristione dhe kur linit Filloj linja e narjes fes kristiane me ortodoksën, se atë lini. Nëse Jezusi është njerëzor apo hynor. Dhe pastaj nuk pranon të që të zgjatesh me shumë. Dhe thoshte, unë do të qëndroj gjithmonë në besnik Jezusit, Jezusit. Por do të punoj gjithmonë për atë dhejnë. Edhe... Nusinishta punoj për atë dhejnë, në përmes veprave ti, në përmes poezis ti, kush I ka lexuar dhe do t'i lexoj veprat e ti dhe u knaqa me interpretimin që edha para folësim, futet në thellësin e rënjes plepit shqiptar, qetines shqiptare, telisit shqiptar, është shumë shtirë, nga albanolog të Tiranës dhe gjutarët të Tiranës, që unë shumë për tyri I kom lezuar, që të futen aqë thedhë në gjuhën Shqipe, në rajnin e saj. Dhe këte vlerëson të shumë dhe një gjutarë shumë I mirë I Shqipërisë Gegrisë, Gjevalin Shkurti. Ishte edhe shumë atë detarë, nuk dhe të zjatëm I shumë, se nuk dhe të vënoj. Kemi shkuar me Nusinishtën në gjithat në gjitha kantonet e Zvicërës, kur për përgadit është lufta Kosovës. Dhe duke qenë se aju ishte me kulturë dhe e njiftin shqiptarët e Zvicërës, gjithmonë në dzirshni në tribunë dhe fliste. Dhe gjithmonë fliste pa letër. Dhe fjale ati ishte një fjale diturie, por edhe aqë trimria, se nuk ka trim pa dituri. Aju që thotë është trim pa dituri, a I s'na vlenë. A ishte trimi ditur dhe I thoshte popullit Kosovës, I pyste, a dini gjon, ja kështu me atë duar të gjera dhe të mlaja, a dini gjon, a janë fut arum në Kosovë, se Kosovës I duar në arum me luftua. Pavarësisht nga nima që mund t'i jepën nga nërkëtarë, se dukeshe, akuma s'kishte pëlluar, se unë shkova në fund në 97-ës, edhe thoshte, o burra, a janë fut arum në Kosovë, që t'kjen arum në shdo shpi, se Serbi është I pabes, e the thera dhe me thika, dhe kontribonët me fjallin e ti, me thirjet e ti,
me ushtimin e tij të trembërisë dhe diturisë në Mbledhjet që bënim, edhe për hir të vërtetës, më aq sa kishte mundësi, sikur gjithë të tjerët, kontribonte edhe me financë, se Mbledhjen sa gjëra të vogla. Prandaj, unë po tani mik të ngushtë të jetës time, dhe do ta kem emrin dhe veprën e tij gjithë jetën. Dhe jam I bindur, I kom gjitha librat e tij drejt të fundit, që emri I tij do rritet. Ai kishte mik të ngushtë se më fliste për Martin Samen, dhe një gjelash gjoka, një piktor shumë I mirë, me famën Gjermani. Ata ishin dy lisa të mëllajt kësaj treve që I shërben në kombit. Tani, do të paraqesë në ngushëllimet e mija të gjithë farefisit të ndosin ishtës, se mi këti që isha dhe dojem I zërit ti, të gjithë fshatit ti të kshevës që I kushtoj aqë shumë me penën e ti, të gjithë treves tuzit, të gjithë shqiptarve të malsinës, të malit të zi, ta kujtojmë për jetë, me nërshmëri dhe me besim, nuk se nishtën. Faleminderit. Për para se ta mbyllim, dëshiroj të falenderoj ligjëruesit për kumtesat e tyre, edhe për prezencën e tyre, e cila nderon jo vetëm familjarët, por besoj edhe gjithë malësinë. Falenderoj shumë për fjalët e zgjedhura, për fjalët cilat më nderuan në Allah në një knasi të madhe. E tani për fund do lexoj një poezi të Nokë Sinishtaj, cilën ma ka dërguar vitin e kaluar. Do të thonë është poezia e tij e fundit, e cila më ka dërguar. Ajo titullohet Oratio ose në shqip lutje. Nuk janë vujtjet fizike ato që gjithasht e torturojnë korpin. Janë gozhdat psikike, shkaku që e gozhdojnë shpirtin. E shpirti, kur ndahet prej trupit, lyp sferat e qiellit. Por, po e lëshove globusin, nuk dihet ma orientimi. Je nalt apo poshtë, majtas a djathtas. Trumi humb në tërë, metet veç ati yn që jenë qiell. Këto pra janë vargjet e fundit që mi dërgoj Nokë Sinishtaj, si një piti, them, kom pas ndere knasi që të merëm disa herë me poezit e ti, të I përgatisim për botin bashkë me Dajën Martluzionaj, e kjo ka qenë një rëndësi, një diçka e male për mua, sepse nuk kom pas fat të takoj shumë, kom taku një herë kur e më kenë dikun klasën e dytë, edhe me aqë e një kujtimin e ti, por bisedat e shpeshta telefonike më vonë, edhe në përmjet e-mailave, kanë qenë një eksperiencë shumë e çmuar, e që dojë e kujtoj gjithmonë. Jam I bindun se në të ardhmen opusi ti do vazhdoj studiohet, e lërsohet, ashtu si që meriton, klasiku I fundit I malsis mbi Shkodrës. Dëshiroj të falenderoj shumë komunën e Tuzit dhe kuvendin e komunës që në mundsoj sot ambientin për të mbajt këtë orë për kujtimore, falenderoj po ashtu pranin e medjave, e në nërë dveçant dëshiroj të falenderoj liherë panelistet për fjalët e tyre, gjithashtu edhe organizatorët familjarët nipat zotin Mark Luzionaj edhe Viktor Sinishtaj, si dhe gjithë ju pranishve që moret pjesë sot. Falenderit. Librat janë këtu në dispozicion për ju kusht ke qef me I marë, janë falas për familjes për Viktorin. Thank you.